Sigurisht në numrin total të personave që gjenden sot në institucionet tona, 389 janë për llogari të prurisë së posaçme Spakut. Nga të cilët 243 të paraburgosur dhe 145 të dënuar. Kjo deklaratë e ministrit të drejtësisë tregon qartë se puna e Spak në këto pak vite të gjatësisë së tij nuk ka qenë pakët, aq më shumë kur analizon se cilët janë individët që trajton kë institucionin drejtësisë. Për ta kristalizuar më shumë, Spak është struktura posaçme kundër krimit organizuar dhe korrupsionit, që subjekt të tij krahas bandave kriminale, ka dhe zyrtarët e lartë shtetëror që gjatë ushtrimit të detyrës kanë kryer korrupsion. Jo, nuk e keni kërkuar fjalën për procedurë. Ta e thash tek njoftimet, po të sqaroj prap. Atëre po të sqaroj prap. Pikërisht, duke marrë shkas nga kjo veprimtari dhe amendamentet e paraqitura nga Gazmend Bardhi, Lulzim Basha nisi një aksion mediatik për të akuzuar parlamentin se po miraton të një amnisti për të liruar të korruptuarit. Është qesharak në dhimbje për pjekja për të keq përdorur festa dhe shenjta fetare deri në mallëngjim të fejesave dhe dashnive të reja të atyre që deri para dy javësh shaheshin me libër shtëpie. Njëra palë ka hallin të njihet etiketa falso. Pala tjetër, ke kishte mundësin për një amnistit të ndershme, ka halin e numrit gjithmonë në rritje të zyrtarve të korruptuar që po bien. Në burg, kam gjuar gjatë këtyre ditve, zakonisht nga njerëz që zdin bëjnë asë një punë, vetëm vëzhgojnë çfarë bëjnë tjerët për të hedhur balt, i mirë kuptojnë. Janë rrugës drejt daljes nga politika dhe kam vendosur të mos prollojmë vetë politik. Kam gjuar që me propozimin ton falen të korruptuarit edhe se ne kemi krijuar një aleancë kundër Spakut. Është e qartë që ky pazar i ulët është një pazar antidrejtësi, është një pazar anti-Spak, përfitojnë të korruptuarit, dënohen dhe përjashtohen nga përfitimi protestuesit kundër korrupsionit, përfitojnë pra të korruptuarit dhe dënohen ata që janë ngritur kundër korrupsionit dhe kriminalizimit të shtetit, duke përfshirë zyrtarë të lartë të çështjeve që gjoja janë në hetim parlamentar, siç është ish sekretarja e përgjithshme e shëndetësisë. Me këtë që sapo tha, zoti Basha i paska thënë lamtumir dhe zanatit juristit. M'vjen keq, po këtë kam. Se ky edhe mirë që se ka lexuar ligjin, po ky edhe kur e lexon nga e prapa. Tani i paska thënë Miru Pashim të Zanati dhe se dias as vetë se qarë është më tani, politikan, jurist, apo se dias vetë. Gazmend Bardhi i paraqiti tre amendamente, nga të cilët vetëm njëri krijoi debat mediatik. Bëhet fjalë për vendosjen e klauzolës ndaluese për personat që do të përfitojnë nga amnistia. Sipas propozimit të Bardhit, nga kjo amnisti nuk duhet të përfitoj asnjë zyrtar i lartë, duke filluar që nga Presidenti i Republikës, Kryeministri, ministrat, deputetët, zëvendësministrat, kryetarët e bashkive e antarët e këshillave bashkiak. Krahas këtyre zyrtarve, klauzola tjetër që u vendos ishte ndalimi i përfitimit nga kjo amnisti, si për ulje dënimi, ashtu edhe për falje të tij, të personave që janë dënuar për pjesëmarrje në organizata kriminale apo bandat armatosura. Por në këto ndalesa, nuk ishte vendosur një kategori tjetër. Zyrtarët shtetëror që nga sekretarët e përgjithshëm deri te drejtorët e thjeshtë të administratës publike. Që t'jemi sinqert me shqiptarët, policë rrugor që janë dënuar për korrupsion ka patur edhe me drejtsinë e vjetër, edhe me drejtsinë e re. Ajo që i ka munguar Shqipërisë, ajo që kanë pritur dhe presin shqiptarët, është ndëshkimi i korrupsionit në rrallët e zyrtarëve të lartë. Dhe për këtë kuvendi do duhet jap mesazhin e qartë që cilido zyrtar i lartë që është përfshirë në korrupsion dhe që hetohet nga Spak dhe dënohet nga gjykata e posaçme antikorrupsion nuk mund të përfitojë asnjë lehtësi me votë të deputetëve të kuvendit të Shqipërisë. Nenet që u bën pjesë e faljes flasin për abuzime tendera,
korrupsion të zyrtarve shtetror, korrupsion aktiv apo pasiv, e derit e falje gjyqtarve, por grupi parlamentar i Partisë Demokratike ishte i mendimit se në analizën e tyre juridike nuk do të përfiton të asnjë zyrtar, me argumentin se gjykata e posaçme kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit nuk ka dhënë shumë vendime të formës së prerë. Është amnistia më e shumë debatuar në këto 32 vite në këtë sallë. Nuk e din fakt sepse ndodhi kjo, se nga herë du të kesh edhe fat për t'i bërë gjërat si duhet. Sot është fare e qartë për këdo që merë mundimin të shoh se çfar po i vjet përpara, të kuptoj dy fakte të thjeshta. Fakti i parë, me këtë propozim ka një sër veprash penale që kanë të bëjnë me korrupsionin e zyrtarëve. Po i referohem të dhënave statistikore të prokurisë së posaçme. Janë vetëm 6 vendime dënimi në shkallë të parë me 9 persona të dënuar në rrethin e zyrtarëve të lartë. Dhe asnjëri prej këtyre, shqiptarët do duhet ta dinë, nuk përfiton nga drafti i amnistisë. Kanë bënë me korrupsionin e prokurorëve dhe gjyqtarëve, kanë bënë me korrupsionin në tendera, kanë bënë me korrupsionin zgjedhor, të cilët nuk përjashtohen nga përfitimet e kësaj amnistie, qofshin këto ulje dënimi apo ndalje dhe zërim i ndjekjes penale. Nga kjo amnisti nuk përfitojnë ata që janë dënuar për krime të rënda, por kryesisht një kategori të dënuarit që në një sistem tjetër drejtësie ndoshta nuk do duhet të ishin fare në burg, sepse kanë burg njerëz që janë të dënuar për kundravajtje penale. Ndërkohë që kanë liri, meqense u përmendën subjektet e SPAK-ut, dy janë gjyqtarët e dënuar deri më sot nga gjykata antikorrupsion. Të dy me vendim gjykate, sigurisht sipas propozimit SPAK-ut, janë liri. Pra edhe pse janë dënuar me burgim, i është pezulluar dënimi nga gjykata.